Sa kem? Edhe e ke pësu që fjallë te, zden të për edhe zden të terapios. Ju njutëm regjia, japim fjallën sa ket. Samed? Po? Apo djek shumë që thashon e për Andrenës? Po, caki jom djek, ati pse, se që shmonet njeri me pos një shok si puna jote që ditën e porum ke bulizu që to as një zumë ka vetë, që atë jem ke thonë shaki plus testit të ke bulizu, plus ke thonë vetë. Samed, nëse unë kisha najtë me ty, sët kisha votu ty. Po unë në kom najtë me ty, në kom najtë me Andrenë, që shpret ti me të votu në ty? Ajde që shë e silë ti me mu masforit që tëtë. Kjo është punë, Samet, sa jëmë kom banur, pëse s'mi ke thonë këto fjollë? Cela? Qëtu, që pithu? Jo, në t'i kom thonë e anërshinë. Jo, jo, nuk mi ke thonë, unë Samet. Mas shumë t'i klipët, thashe theme, të thonë për mu ma shmine, ke dollë të edhe kërin, dollë të ditë. Po, Samet, ti sa jëmë konën e mrena, sa jëmë konën e mrena, ti s'ke asë një diskutim nuk e ke bu me mu. Po, mos më shetë bas, Samet, pëse se bu burë me full drejt për drejt me mu mrena, Samet? A jam të full me ato? Samet? A jam të full me ato? Pëse bo është sigur? Samet? Po, për Samet? Apo dek shpirti? Për didet vlasdimin? E kam, po, Samet? Kam marrëbu shpitet ti. Samet, pëse se bu burë, o Samet? Pëse se bu burë me full me mu mrena, so jem konë? Dhe shpak, qysh? Pëse se kom burë edhe mu mdollë për bolë nërsy, që pithu i shtu fjollë, kur jo më ne jashtë, so e të shakonën e banur, ish duf banur me me përmen këto fjollë, jo kur jo më ne ish banur. Kone gjithë, ti e dole, pëdi, bas klipet ka ndole, thashe theme se ti, se po jo më revlo, po në me ty, unë të kom lyp debatet të në kënë, të më ke ikë, o vlo, dhe kur jo më kom banur. Për çka? Po për gjithë çka? Po a e di që shë dole ti pëqitushit, Qka? Unë ju mdollë vetë, qysh ju mdollë? Qysh, qëto që atë, këmë thonë dhëmë të ku që shkuj mdollëm që i e kopë për fredën të qëto, jashtë se këtu zbaj probleme, pëse zdole që të erë? Pëse a me ta bu qivin ty me dole qa? Po jo pa, dëshë ti qështot, ishe po du di shka ma shumë e këse. Samet, ki nevoj për një qëtësim, loja. A, o kry, falim diri, e bidit. A më mësë përshet basë, o që të jënë përbol me ty, e bidit, gjithë dhe herë. Po se përbol asë njësë, më ke ikë, më ke ikë, o Samet, gjithë më ke ikë. Po që të po ftyrën ty, që më ke bëllizu që to. Po më ke ikë, se, o Samet, ti më ke ikë. Po jo për fartikë, se s'ku një për një bashe, po s'ke mujtë me mu më përbalu, Samet. Po klipët ka ndorë ti të full ma shpine për më... Po ju më rënë edhe live këm full për ty, o Samet. Unë edhe direkt këm thonë ty, o vlo. Qka unë këtë thonë? Qa ty në shtrit, jëmë kohë në kohë gjithë këm full. Qka këtë thonë? Të këm thonë gjithë shka. Jo, kur që... Edhe i ikë. Ke bëllizu për unoza, më ke bëllizu kur gjatë tjetë. Po jo, më revlo, po të këm thonë, qëfar unoza, më repot këm full. Ja, më qëfar se s'këm një për ty. O Samet, jetë tëtë shumë, shumë jetë tëtë, shumë. Për sërëzësht jetë tëtës, nuk gëtëza mu përbol me asë njëri. Jo me kejtë përbol me. Valoju, ti je gocëm sheft. Krejtë aty i thu shuk, ishkam për mas, po mas shpine kejtëve ja obon ti grupën. Fix, aj thë. Ti ja obon grupën. Qështu i ke shku gjeles për mas, je shku gjeles, onë ti kom qyrë vetët për mas shpines, ti qa full. Shumë që më paske për cilë në qaja ka ka, vide. Urna? Më paske për cilë, së më paske najtë për më qëtë. Jo ty, Samet, nuk për cilë ty, në për cilë it's my homin. A, kry. Ty së për cilë. Shëndet. Shëndet, paqë. Kështu që...